Porsa votova këtu në Fakultetin Ekonomik të Universitetit të Prishtinës në kryeqytet për legjislaturën e 10 të Kosovës. Sot është një ditë edhe e bukur, edhe e rëndësishme, i ftoj të gjithë qytetarët që ta ushtrojnë të drejtën, ta përdorin mundësinë për t'u përcaktuar për përbërjen e Kuvendit të ardhshëm dhe uroj e besoj e punojmë që legjislatura e 10 të konstituojë sa më shpejt Kuvendin e ardhshëm dhe njëkohësisht ta formojë qeverinë e re. I falenderoj të gjithë qytetarët për pjesëmarrjen në fushatat, pastaj për durimin, vëmendjen, angazhimin që kanë treguar dhe gjithashtu shpresoj që pjesëmarrja do të jetë masive, sepse pjesëmarrja masive reflektohet edhe në cilësinë e zgjedhjes, por edhe në legjitimitetin e institucioneve. Gëzuar të gjithëve! Zoti Kurti, çfarë rezultati prisni dhe nëse do të jemi në rezultatin e zgjedhjeve të kaluara, jeni hapur për koalicion? I just voted in the Faculty of Economics here at the University of Pristina in the capital town of Republic of Kosovo.